është kjo hania për cilën diskutojnë të gjithë. Është një hanie që më pas është ndarë në dy hanie të tjera dhe por i kthehen në Shqipëri. Po për këtë do të flasim. Do doja ta falenderoj edhe një herë tjetër zotin Agron Sheha se e kemi shkëputur nga seanca plenare. Zoti Sheha, mirëdita, faleminderit që jeni në Shqipëri Live. Mirëdita, ju falenderoj për ftesën. Do doja në fakt një opinion tuaj të parë nga interpelanca. Kryeministri foli për temën që do të flasim edhe së bashku. Morët ndonjë përgjigje? Në fakt, kryeministri nuk tha asgjë të re nga çfarë dinim. Tha thjesht që për sa na rezulton, nuk kemi të bëjmë me trafik mbetjesh. Nuk ka asnjë hetim, nuk kanë mbledhur asnjë informacione ekstra. Si që mund të pritet nga një kryeministër në fakt dhe nga qeveria, vazhdojnë të mbeten dyshimet e ngritura nga organizata ndërkombëtare e Bazelit, nga Birni, nga Zëri i Amerikës, të cilët flasin për trafik, për dyshime, për trafik mbetjesh toksike, të cilat janë kryer jo vetëm një herë, por dy shohet se janë kryer disa herë. Në kuptoj qartë. Po, le të themi deri diku ju shpeshherë keni bërë denoncime lidhur me çështjen, keni dalë, keni kërkuar të mbajnë përgjegjësi institucionet në gjykimin tuaj, cili do ishte informacioni më i nevojshëm sot? Çfarë do donit ju të dinit? Informacioni më i nevojshëm ne duam të dim. Qeveria pasi është lajmëruar ka filluar të hetoj jo se qeveria nuk heton, po ka mbledhur informacione, ka zbuluar, ka bërë, ka kërkuar të kuptoj nëse dyshimet janë të vërteta apo jo, apo nuk ka asnjë mundësi, apo dhe nuk do që të hetoj dhe nuk do të shikoj dhe të kontrolloj, të verifikoj nëse nga porti i Durrësit janë trafikuar ashtu siç dyshohet disa herë mbetje toksike në drejtim të Azisë dhe jo vetëm. E kuptoj qartë. Po, nëse do jioni pak edhe Denisin, un pres që kryeministri i Shqipërisë, një muaj pasi ka plasur skandali, mos edhe më shumë, të vitet na thot diçka më shumë. Mos thot thjesht, shikoseni në letra ata nuk kanë shënuar mbetje toksike, po në këtë e dim se kur trafikojnë mbetje toksike, nuk shënohet mbetje toksike, shënohet diçka tjetër, në këtë e dim. Disim të thoshte diçka, sta asgjë praktikisht. Me që kemi zotin Shehaj, kam përshtypjen zotin Shehaj është nga ata deputet aktiv që ka bërë interpelanca, ka kërkuar, ka diskutime, apo dhe në raste tjera, dhe më duket se denoncimet dhe interpelancat e tij kanë qenë më serioze se sa kjo e Gazmend Bardhit sot. Se vetë zotin Shehaj e thotë që qeveria nuk heton. Pra në sot kryeministri duke që qe me atë informacion të nevojshëm për krehun e një qeverie. Sipas tij nuk janë të rrezikshme, ndërkohë të gjitha këto mbetje kanë kaluar dhe kanë ndaluar qoftë tranzit në portet europiane dhe më pas kanë vazhduar rrugën drejt porteve aziatike. Pra, në këndvështrimin e kryeministit, i cili doli sot ndryshe nga herët e tjera që ka refuzuar interpelancat, me sa duket ka një informacion më tepër se këto nuk kemi të bëjmë me një skandal kaq të madh sa bërtet opozita. Po pse duhet besuar gjithmonë, thua, kur e thot që jo, nuk është skandal? Jo, nuk, se duhem fakte, ja të po thot zoti Sheha, ne s'kemi fakte. Solli disa argumenta bindës, për shumë fakti që këto garkesa kaloj një në portet e Europës dhe pas aty nuk ka, nuk shënohen probleme. Për derisa nuk, po i dini, portet europiane... Po dini, nuk dini mas gjë dhe kjo nuk është... Atëherë, po çfarë do të thoshte kryeministri kur ju vetë thatë që ai nuk heton? Kryeministri do të na thotë, shiko, mbetje toksike janë një... E para punës njërë, a ju nuk u shpre mbetje toksike, a ju tha mbetje teknologjika më shtypina? Pa imu, a ju shumë mirë, a ju është punë, a ju ashtu e quanë, se që do thotë, nuk mund të thotë. Media ndërkomtare, Zëri Amerikës, fletë për mbetje toksike. Bloomberg fletë për mbetje toksike. Prokuroria e Durrësit po e tomë për trafik mbetje toksike. Dakor, tani mbetje toksike janë një lëndë veçantë, e cila trajtohet në mënyrë të veçantë. Nuk mund të zhduke, nuk mund të mbin nga hiqi, ka regjistra, ekziston një agjenci që monitoron mbetje toksike. Kështu që kryeministri nuk duhet të vinte të na thoshte që shikoni se nuk ka tragedi, nuk është nisur nga porti i Durrësit tek porti në Singapur, por ka kaluar nga Italia, nga Franca apo ku e di unë. Këtë e dim ne. Ne duam të dim cila është gjendja, çfarë bëhet me mbetje toksike në Shqipëri.
Zoti Shehe, a ju shprej që pohetohet edhe nga agjensi ndërkombëtare. Betëm ta mbaroj, betëm ta mbaroj. Po këtë e dim, dhe këtë e dim nga kryeministri, ne duam informacione, duam të dim, është kthyer porti i Durrësit në një pikë tranziti, ku trafikojnë mbetje toksike, jo vetëm shqiptarët, po të huaja, siç dyshon dhe siç ka shkruar zëri i Amerikës, po jo. Jo, nuk duhet na thotë që nga shkresa që ka ngaluar 300 ngarkesa. Po ne dinim, po jemi se nuk e thot dot. 300 ngarkesa pra jo, nuk është nuk e tha, jo. Tani ju doni që ai të thotë ato që doni ju. Nuk ka. Jemi rjo, un po them që sta asgjë. Ai pastaj thot çfarë doi. Un po them çfarë tha, më pyetim tha, çfarë kuptove nga kryeministri? Kryeministri nuk dha asnjë informacion tjetër ndryshe nga ato që ne dinim. Ne i dinim. Të gjitha ato që tha kryeministri, ne i dinim, na tregoi itinerarin e tragedit, po ne e dim të gjë. Na tregoi që nuk kanë shënuar mbetje toksike në dokumentacion, po ne e dinim se kush bën trafik mbetjesh, nuk e shënon se çfarë, nuk se jeni të bindur zotë Sheha që ato janë mbetje toksike. Po ne ju pse jeni të bindur që ato janë mbetje toksike? Nuk jam unë i bindur. Jam i bindur, nuk kërkoj informacion të çka ka thënë. Un po them, un po përcjell, un po them, shikoni se është Bloomberg, një nga mediat më të rëndësishme në botë, është organizata e Bazelit, gjithashtu është një organizatë me shumë e besueshme, është prokuroria e Durrësit, është zëri i Amerikës, është birni që ka nxjerr fasët e bardh, tipik, është fotografia, tipik që përdoren për transportin e mbetjeve toksike, dhe thot e dyshime që janë përdorur dhe që kemi patur të bëjmë me një trafik ndërkombëtar mbetjesh toksike. Unë, kështë bindja ime, unë po sjell informacionet dhe qeveria duhet dilte këtu, të sqaronte opinionin publik, jo mua, ti thosht të opinionin publik, shikoni, nuk ka asnjë shqetësim, kemi parë, kemi kontroluar, është çdo gjë nën kontrol, të sillte informacione, të sillte prova, jo të fliste në ajër kot, të na tregoj itinerarin, se si funksionon. Ne duam dim çfarë është bërë këtu. Po deri ku shkohet? Deri ku shkohet zotë Sheha, se interpelanca mbaroi. Çfarë bën opozita tani në vim për këtë? Shko, opozita vetëm fjalën ka. E di. S'ka të bëjmë me opozita. Atë që ka për të bërë ka. Unë mund të dal këtu, unë mund të dal, unë nuk vetë dot, unë si bëj dot, jam shiko, më falni. Opozita ka vetëm fjalën që të flasi për skandalet, për trafiqet që dyshohet se nëse ka një trafik, nëse vërtetohet që nga porti i Durrësit janë trafikuar 100 kontener dhe kjo është bërë disa herë, siç dyshohet se është bërë, tani sigurisht kemi të bëjmë, nuk kanë përgjegjësi vetëm ata që kanë trafikuar. Ka përgjegjësi dhe porti, ka përgjegjësi dhe qeveria, ka dhe përgjegjësi dhe Ministria e Mjedisit që duhet të kontrollojë edhe të dinë në çdo moment se sa mbetje ka, ku shkojnë këto mbetje, se subjekti që ka që dyshohet se ka trafikuar mbetje toksike, është një subjekt i licencuar nga ministria. E di shumë mirë ministria që mos harroj pastaj në portin e Durrësit, nuk e vetëm autoritetin portual. Ka shumë subjekte. Pra ju thoni ka një serë institucionesh që do duhet ta kalonin në filtrin e tyre. Ke autoritetin. Absolutisht. Aty kanë kaluar, nëse gjithmonë nëse vërtetohet ashtu siç dyshohet, si gjyshojt edhe ka filluar spak, më falë, jo spaku, prokuroria Durrësit po e tonë. Po, është vërtet. Dhe prokuroria nuk inise timet nga hiqi, pa asë një provë, pa asë një indicje. Kështu që, sigurisht, ka përgjegjësi që duhet të dalin. Jo, mirë mirë që... Dhe të dalë dhe thotë, që vërë ka përgjegjësi të gjoj... Agjensi ka përgjegjësi të gjoj... e zotit Sheha që është ndryshe nga gjoha e zotit Bardhi i cili e bëri fajtor e zgjidhi. Jo, është më filtruar zotë Sheha, jo pa përshim. A i sot të shohim nëse është apo jo vërtet. Kjo është jetimin tani. Vetëm një rezervë kisha për opozitën nga lajmi i kolegës suaj të Elbasan, nuk e dija, në vëndonë edhe më bëri përshtype që dhe u habita se si bashkia Elbasanit pas ka negociuar me Kurum për 500 punojësit që kishin dalë dhe kisha arritur rezultat. Nërko, nuk arrin të dëgjojmë një zë nga opozita, nga Partia Demokratike në këtë rast për këta 500 njerëz që dolën nga puna. Pra, mendoj që do ishte më efikase opozita, meqense jemi edhe në prag zgjedhjesh, të fliste për këtë element të skandalit dhe se sa për atë që unë do përfitoj pak nga rasti që e kam zotin Shehaj, ti bëj një dy pyetje shumë të shpejta edhe ta lë të lirë. Zoti Shehaj, do më mirëkuptosh, nuk do flas vetëm për Kurum me ju, do ju pyes pak për alternativën tuaj të propozuar. A do të ishit, po themi,
dakord që pse jo të mos shkoni i vetëm, por të realizonit një koalicion me të gjithë ta figura që po kërkojnë një bashkim, që zoti Endri Shabani, që zoti Adriatik Lapa, zoti Arlin Qori, ju bashkohen, ju ide tuaja me ndonjërin prej tyre, qoftë edhe dikush tjetër që unë se përmenda. Ne kemi kryuar një parti të re politike, partia Mundësia, dhe kemi një projekt të qartë politik. Ne mendojmë që problemi kryesor i Shqipërisë, dhe Shqipëria është një nga vendet më të varfra në Europë dhe vazhdon të jetë një nga vendet më të varfra në Europë, sepse është një vend i korruptuar, dhe ne mendojmë që Shqipëria ka nevojë për një qeveri të pa korruptuar. Ky është projekti ynë politik, jemi të vetëdijshëm që kjo është shumë ambicioze si qëllim, do doj punë, do doj kohë, zgjedhjet e ardhshme janë thjesht hapi i parë. Për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, nuk mendojmë, është një vendim që duhet të merret, po unë nuk mendoj se ne do bëjmë alianca, sidomos duke patur parasysh që koalicionet janë të ndaluara, nuk mund të bëhen më, por nuk besoj se do, jo nuk besoj, unë jam... Listat e përbashkëta janë lejuara. Mendimi im është, vetëm të mbaroj të putem, kjo është bindja ime. Partia Mundësia nuk besoj se do marri pjesë në asnjë koalicion apo listë përbashkët. Perfekt. Edhe një pyetje tjetër, zoti Sheaj, çfarë opinioni ndani ju në krahasim me kolegët apo ish kolegët tuaj në Partinë Demokratike lidhur me protestat përpara SPAK? Keni ju një mendim për këtë? Unë mendoj që kushdo duhet dali para drejtësisë nëse ngrihen akuza nga drejtësia, sidomos pavarësisht se mund të kenë qenë ministra apo kryeministra dhe kushdo qoftë. Por nga ana tjetër, është e pamohueshme që kemi të bëjmë me dy standarde të ndryshme, ndërkohë është lajm i dieshëm për shembull që kryetari të bashkisë së Imarës ishte komunikuar hetimi për korrupsion, akuzohet se i dha tokën zonjës ish-ministres Gjaçka, dhe është e papranueshme, është skandaloze dhe shumë domethënëse që akuzohet për korrupsion ai i cili i dha tokën ish-ministres Gjaçka, por nuk hetohet ish-ministra që atë pronë mori. Do të kërkoni të flitet për mandatin e saj sot në seancë? Do ta diskutoni? E keni në plan? Absolutisht, absolutisht. Absolutisht. Shembulli Gjaçkës është shumë domethënës dhe shembulli klasik i pandëshkueshmërisë së politikanëve në Shqipëri që hyn në politikë pa asnjë lek në xhep dhe dalin milionera dhe dalin me rezorte edhe thjesht vjedhin pronë publike ose të qytetarëve. Zoti Sheaj, të përshëndes, faleminderit që u shkëputë dhe jemi pritur në studio. Shumë faleminderit. Mirë, me qëse zoti Sheaj e përmëndi, nuk doja ta anonqoja për para për të mos humbur minuta më tepër, por të ndjekim ta një shkurtimisht fjalët kryesore që ka thënë Kryeministri Rama sot në seancë. Si pas dhënave të bëra me dije publikisht, në çdo deklaratë, dhe në çdo dokument të paraqitur nga subjektet private si pjesë e procedurës eksportit, është shumë e qartë se eksporti i madhrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme. Gjithashtu, praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën e analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Në të dyja rastet, aty transportit nga Elbasani drejt Tajlandës përmes Durrësit dhe aty nga Kosova drejt Kinës po përmes Durrësit, madhrat e deklaruara si okside, hidrokside hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm në botën e transportit dhjetar, kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian ku askush nuk i ka penguar. Ka qenë edhe sqarimi që Kryeministri Rama i ka dhënë opozitës në interpelancën me gazment bardhi. Nuk munguan përplasjet edhe politike, por për ato do ndalem në vijim me Denisin. Do doja tani ta marrim shtruar për të sqaruar për çfarë bëhet fjalë.
Unë do përpishem të ndalem në disa pika, regjia do më ndimoj një nga një me hapat konkret se si ka njësur e gjithë historia e këtyre mbetjeve dhe ju do më ndimoni pastaj ingjinier për të kuptuar se ku është i gjithë ngërçi. Do doja të shihnim, jo, regjia do më ndimoni me hapat që nga nisja kur ka njësur historia e deri në vijim të saj. Pastaj do ndalemi të këto detajet të tjera. Okej. Okay. Ju duhet kohë ta bëjmë pak gati? Okej. Okay. Nisja duket se është në 4 korrektu 2024, ku dy dërgesa që pretendohet se janë me mbetje toksike të pa deklaruara, janë nisur nga porti i Durrësit me destinacion Tajlandën dhe transit Singaporin. Dhe këtu ka nisur ngërçit e transitin në Singapor. Por, ecim pastaj me vijimin se çfarë ndodhi me këto dy dërgesa, ose më saktë çfarë përmbanin dy dërgesat. Po, kalëm të tjetra? 102 kontinjer, pak më shumë se 800 ton është pesha e tyre. Kë kontinjer, kur undan në Itali, undan në dy pjesë. Bëhet fjalë për një nga anijet me 41 kontinjer dhe një anije tjetër me 61 kontinjer. Eci me tjetërën? Përmbahet, këtu do flasim bashkë, inxhinier. Pluhur toksik i furrës së çelikut. Ky pluhur përmban metale të rënda si zinc dhe plumb që mund të kullohen kur hidhen në tokë duke ndotur dhe ujërat nëntoksore. Pluhuri është i dëmshëm dhe mund të çojë në acarim serioz të syve, lëkurës dhe mushkrive, madje edhe të shkaktojë kancer. Këto përshkrime janë dhe shkencore sipas mjekëve. Ecim me tjetrën? Rruga që kanë ndjekur të dyja anijet në 18 gusht, njëra prej tyre besohet se ka shkarkuar 41 kontinjerët në Singapur, të nesërmen kontinjerët u transferua në një anije tjetër nën kompaninë e transportit mesdhetar që ishte planifikuar të lundronte në Itali në 21 gusht, ndërsa anija e dytë, e cila mbante 61 kontinjerët, e mbetur u ankorua në Singapur në 24 gusht. Tani, dua fillimisht të shpjegojmë një dy detaje të shkurtra. E para, pse duhet të jemi të bindur, inxhinier, që këto nuk janë mbetje toksike, sepse dhe ju ishit në të njëjtën pak a shumë linjë me atë që tha dhe kryeministri që nuk është se janë toksike dhe nuk janë të dëmshme. Pse nuk janë? Unë duke njohur procesin teknologjik të prodhimit çelikut, duke qenë se kam punuar mbase 50 vjet si inxhinier në fushën primare të metalurgjisë, domethënë në metalurgjinë e nxjerrjes metaleve nga lëndët e para që vijnë nga minjerat. Se kjo është metalurgjia primare. Duke njohur mirë mineralet e bakrit që janë të bashkëshoqëruara vazhdimisht me zinc, duke njohur pjesërisht dhe procesin e trepçes dhe procesin e shkrirjes së çelikut, e thëmë me kompetencë se këtu nuk kemi të bëjmë me plura toksike. Zinku, qoftë si avull zinku metalik, qoftë si oksid zinku, aje nuk është toksik. Që të vazhdoj procesin, po ndalem fillimisht në përkufizimin. Fjala mbetje, bas përkufizimin fjallorit gjuhës Shqipe, është gjdo gja, gjdo land, që nuk ka përdorim ma. Dhaman, ka mbaru ciklin e përdorimit. Pra, në rrasin konkret, nuk kemi të bëjmë me mbetje, po kemi me një produkt që është realizuar oksid zingu, dhe? Që është realizuar në përmjet procesit distilimit, dhaman, gjatë shkrirjes çelikut, gjithë zingu që është përmajtur në skrapet e çelikut, në kupton, ka avulluar dhe është koncentruar, ka sublimuar në sistemin e gazëve. Ju lutëm në nëzirën... Te e mërban? Ju... Këtë emër në banë. Në zirën i skemën e gazëve, që ja u dhash pak për para. Që ta shpikur? Po, kjo është skema. Ajo me dzajza është fura elektrike me arkë. Kjo këtu, po. Simbole. Ajo në forma trekanshi që ka si bërë, ajo është hinka. Në të majtë ka gypin e kalimit në dy kula ku precipiton pluri i trash. Po, precipitim mekanik, dhe pasaj gazi kalon në gjithët lartë dhe bashkohet me degën që kalon si për trekanshit. Aty bashkohet dhe kalon në pjesën që është ajo katërorja me të bardha, me via vertikale, ato quhet dhomat e pluri. Dhoma pluri me mangë. Ato janë me thasë polietileni, me gypa, me zvoglim të presionit, me presion negativ. Ju po më thoni kjo është rruga që përshkron. Me presion negativ. Okej. Dhe duke qenë gazi me presion negativ, lëshon gjithë plurat e imt. Plurat të nivelit të... Ku shkojnë të pastaj? 10 ppm. 10 pm. Po.
ato gazet e pastruar në tubin ngrihen në ogjak. Gazet e pastruar janë të... Ah, okej, okay, gazet që filtrojnë. Ogjaku i kolona e zezë. Është ogjaku. Pasi ka kaluar filtrimin. Pasi ka kaluar filtrimin. Në qartë. Ogjaku nxjerr gazin karbonik. Sepse në dalin nga furra ku janë tre elektrodët që hapin harkun elektrik, domethënë gazet që dalin, edhe në qoftë se kanë monoksid karboni, oksidohen nga ajri i lirë që godet nënzore, dhe në gaze nuk kemi të bëjmë më me lëndë të dëmshme, kemi vetëm gazin karbonik që... Pse, ju thoni që pasi ka kaluar gjithë rrugën që ju na treguat me këtë tabelën, ajo nuk është më toksike dhe nuk është... Ajo është gaz i pasër që del në atmosferë, si që del fryma e gojës njeriut, e kuptova, gazi karbonik në nga frymare. Në më sa më të thjesht, inxhinier, si, far kanë pasur ata kontinjerët? Pse do një të nërtonit? Pritë të shpjegoj, pritë të shpjegoj. Të filtra me mangë, pastrohen periodikisht, mbasi mbushen ata faset që të fashun, ato filtër, po, ajo vertikale, okay, okay, me të barë, aty, ato mblidhen dhe ambalazhohen dhe janë të gatshme për eksport. Okay. Pse janë të gatshme për eksport? Për mbajtje e tyre, unë kam analizat kimike të tyre. Tabela tjetër, po. Jo, ah, okay, nuk i ke, në rregull. Kam... Çfarë thon analizat? Analizat japin përqindjen e zingut. Më thuaj. Ku përqindje e zingut luhatet nga 18 deri në 30%. Mm-hmm. 18 me 30% është një lëndë e parë ideale për nxjerrjen e zingut. Po. Dhe ka çmim në treg. Dhe si që bërra për kufizimin që mbeti quhet ajo që s'ka përdorim, kjo ka përdorim, dhe quhet nën produkt ose produkt mbas nxjerrës çelikut. Dakor. Qofse produkti i parë për Elbasanin, Kurumin, është çeliku për ndërtim. Për këtë, cila është? Kjo është destinacioni për nxjerrën e zingut. Është një mineral i mirëfill zingu. Është i gatshëm i bluar për proceset, qoftë procese me reduktim sublimim, marrjen e zingut, qoftë me proceset e hidrometalurgjisë, procese hidrometalurgjike. Koincidenca, Tajlanda është vend që unë e di për kalajt, dhe më dhe që është i vend i përmendur për metalurgjin e kalajt, dhe indirekt, duke pas mineralet e kalajt dhe metalurgjin e kalajt, ata kanë edhe metalurgjin e zingut. Pra ndaj ne donim të qonim aty, thuati. Po, duke dije ditrektari që ka gjithë tregu. Është kompania private që dikte, bën biznes. Unë di këte që shfar është. Nuk e di që ku e qona. Ska punë. Tu kompania private... Pse Tajlanda dhe që bën Tajlanda në këtë rast? Te kuptoj? Rastin konkret ka mundësi që industria saj e thith. I intereson ta marrë se është lëndë parë shumë e dobishme. Sepse minjerat sot në bot kanë zbrit në nivelin e 1.5% zingut. Ku e kemi ngërcinë? Pra, 1.5% nxjerrët zingu nga thellësi i pusi i trepçes është 1000 metra thellë. Dhe nxjerrët me 1%, 1.5% dhe kalon pasurim, po të merret koncentrati i zingut me 40% zinc, po të kaloj presi. Më shpjegove Tajlandën, Singapori, pse i ktheu? Nuk e di. Çdo produkt ato i trajton ligji 10.463, domethënë me flet analizë shoqëruese që blerësi që i ka marr nga Kurumi, du t'i shoqëroje si që ka marrë flet analizën nga prodhusi, du t'a marrë këtë flet analizën. Tabela tjetër që na ke transferoje, ja transferoje. Tabela tjetër, tjetra regjia, po. Qëfar është kjo? Më shpjego, me vite. Kjo është rritja e vlerës në, në miliarda lek, në 1.5 miliard, deri në 2.1 miliard, gjatë nga vitin 2022 në vitin 2030, nga levizja e kësaj lëndët parë në për tregjet botërore. Mm-hmm. Një karakteristikë për të thamë, kjo lëndë nuk përbën ma shumë se 1% të produktit gatshëm. Në rastin e Elbasani, për 300-350.000 tonë qelik që ka prodhuar të paktën 2-3 vjetë të fundit sa di unë, se unë jam pensionist, jam 70 vjeqë të shi, 74 vjeqë. Që di jo pak se... Me sa verifikova unë ditën e djeshme, bëje sqarimin më të detajuar dhe unë falenderoj për këtë, se ndoshta ndonjëherë është më mirë të flasin ekspertët se sa politika. Politikanët, po. Pa dyshim. Pra, këto plura kalojnë në industri dhe merret të vlerë. Ndesha të thëmë këte, që sasia e këtyre plurave në shkallë botërore, të trektushme, po, janë rrëthë 3.500.000 tonë.
Kjo do thotë që vetëm 35% e prodhimit që likut botëror nga furrat elektrike dëman që eksporton e nxjerr jashtë kombinatit tyre, sepse shumica e kombinateve nuk kanë lujt mens managjerët financiar që mos t'ja u diktojnë inxhinierëve teknologjisë që këtë land të parë, këtë produkt, ta përdorin vetë deri në produkt final dhe jo ta nxjerrin si gjysë produkt për ta shitur. Pra ky është gjysë produkt që merret me i vlerë gjysma e produktit gatshëm. Do më shpjegosh vetëm një gjë tjetër? Pra, njërë? Kombinatet e mëdha që kanë një prodhim çeliku shumë të madh dhe që garantojnë të paktën një 50.000 ton plura të tilla, 50.000 ton, ato ngrin investojnë. Kemi bërë ne më përpara. Dhe ngrin. Ne përpara deri në vitin 2000 këto plura janë hedhur në gjak. Dhe kur janë hedhur në gjak, ato kanë qenë të dëmshme. Në radhë parë si plura për mikrodispersitetin e tyre, sepse janë shumë të njëjtë dhe ato plurosin dujan dhe në frymarrje. Deri në 2002, deri në 2002 nuk e majmën mirë dëmën. Pastaj? Datën dhe pastaj si rezultat i presionit, që është bërë, investitori ka investuar 2.5 milion euro vetëm për atë seksionin e fundit, pra në gjakun, në të djathtë, për filtrin me mangë. Se filtrin e trashë e kemi pasne, por filtrin me mangë e kemi vendosë. Tani, nga 2002-shi, deri më sot, kjo ishte hera parë që ne po i nxjerrim jashtë këto? Këto janë nxjerr vazhdimisht. A është tregti e lishme? Po, tregti e lishme. Ne kemi shitur këto. Po patjetër, se ka vende si Tajlanda që kanë nevojë për këtë lëndë. Unë po të shpjegoj. Unë po të them, kombinatet e mëdha, e përdorin vetë. Nuk e nxjerrin jashtë rrethimit. Më qendro vetëm një moment se do të të pyes pastaj. Kombinatet e vogla, siç është rasti jonë me 300.000 ton, me 3.000 ton, 3.500 ton, s'kam si ngrej linjë unë se janë për masat e mashtabit, për masat e madhësisë që garantojnë lëvërdinë ekonomike të një linje të një industri. Ja, do na flasë pak zoti Preçi edhe për lëvërdinë ekonomike. Zoti Preçi, do kthem te këtu inxhinier, do të pyes pak çfarë bëjmë ne tani që na kthehen me to. Po, do të pyes në një moment të dytë. A, kjo është pjesa ime, thonë, jo, unë sërova janë. Unë nuk e di se që lidhje kam dokumentacioni. Çfarë bën kompani private, ato fitojnë, sënë, nuk është çështje shtetit kjo. Unë di ligjin 10.463, që në shtojcën numër 3, vetit e mbetjeve që klasifikohen si të rrezikshme, pra këta nuk quhen as rrezikshme, jo ma toksike. Toksike është një gafë mediatike, që pa vazhdon të endet tash i muaj, mirë po me shkujtohet kusht nga kërboj. Dhe në basë të shtojqës 3, në vetit e mbetjeve që klasifikojmë si të rrezikshme e përmende, shpërthyse, lëshojnë reze, lëshojnë erna, gazë, në të thash. Këto plura kanë qenë të rrezikshme përsa janë hedhë në gjakë. Në rrasin konkret, i këthemi asaj shpres populore, po e shkele gjarë prej në bisht të pickonë. Pra ato janë të rrezikshme, po ta shkelësh në bisht. Pra në qoftë se mbajnë të kontrolluar, fituar e tjerë me radhë tregu. E transporton jashtë pushteve. Në qoftë se e transporton jashtë pushteve. Do të parashikon ligji i menaxhimit integruar, në qoftë se e transporton jashtë rregullave. E mbledh jashtë rregullave. Fut punëtor pa maska. Atëherë ndodh që ajo bëhet e rrezikshme se pra, po ta gjon punë të shkëlqyer punëtor. Kur kemi punëtor te gryka e furrës, që ne i kemi shqyrë të gjallë, vërtet, në cilësinë e jetës, nuk është njësoj si punëtori fjori kulturës që rrit lule për qytetin si punëtori metalurgjisë. Por duhet të prandaj, dhe prandaj punëtori metalurgjisë, pavarësisht nga gjithë masat që merren për sigurinë punë, përsëri ka dëmtime të pjeshme, por në industrinë e atomit, në industrinë centralet atomike, në që me thanu, në rafinimin e uraniumit, njërës i kanë drejtu. Ja ta gjë pak zotin Preçi se ka shumë për të thënë. Po, zoti Preçi, ju jeni ide që janë toksike apo jo, se ne këtu tani na u ndalua ta përdorim si fjalë. Unë nuk do doja të përfshija në aspekte teknike, jo thjesht për shkak kulturës mangët, por edhe për faktin që ne duhet shohim problemin në një këndvështrim e interesit publik, të ndajmë çfarë takon firmës private, çfarë takon shtetit. Dhe në qoftë se flasim për klasifikimin e metjeve, ka një konvent Bazelit për kontrollin e lëvizjes ndërkufitare të metjeve të rrezikshme dhe asesimin e tyre, e cila jep përcaktime se çfarë quhet metje e rrezikshme dhe çfarë quhet mbetje e parrezikshme. Ndërkohë, ajo çka ka interes për ata që na ndjekin, është kuptojmë që të gjitha furrat e shkrirjes, pavarësisht teknologjisë që përdorin, prodhojnë skorje, edhe kjo që po flasim ne është skorje.
Faktën që nga viti 1900, skorja që dalin nga shkrija Qelikut, përdoren për prodhim qimentoje, për ndërtimin e rrugve, përdoren për plerat kimike e tjerë, dhe janë lëndë të para të përdorshme në disa industri tjera, si që shpjegoj inxhinieri. Në të njëjtën kohë, ne duhet kuptojmë që klasifikimi i metjeve të rrezikshme është i parashikuar shartësisht në këtë konventën e Bazelit, dhe legislacionin tonë, ligjit që sa po përmendi inxhinieri. Ajo që ka rëndësi është për të kuptuar që kurumi është dhënë në koncesion 26 vjet për para, dhe deri në vitin 2016, deri para sa e bie 8 vitesh, nuk ka pas filtra. Do thotë që ato grimcat të ndaluara që përbëjnë metje me të rinë të rrezikshme, mund ishte fjala, ose mbetje rrezikshme, së më përdori fjallën toksike, me gjithë se për t'i vlerësuar për rrezikshmërinë, përdoret mes shmëria, aftësia gryse, reaktiviteti dhe toksiciteti. Këto janë elementet që të paktën që nga vitin 1990 i analizon Amerika dhe vendet tjera. Dhe kur flasim për grimcat e rrezikshme, është fjala pikërisht për këto kategori që inxhinieri i përmendi, dhe unë kuptoj nevojën për të qetësuar opinionin, ashtu sikur se kuptoj edhe tjetrën që ne duhet shohim si na funksionojnë filtrat si shtet, jo si firmë. Firma ka dalë të shtojë fitimet e veta me çdo mënyrë dhe me çdo mjet, por ne paguajmë taksa për një numër agjencisë shtetërore, të cilat kanë detyrë të zbatojnë ligjin, me këtë rast mbrojnë jetën, mbrojnë ambientin. Dhe në këtë këndvështrim, askush nuk u thot shqiptarve, asnjë raport i mjedisit i 26 viteve të fundit, sa është sasia e metjeve të rrezikshme dhe metjeve të parrezikshme që prodhojnë industritë tona, sepse nuk është vetëm kurumi. Ndërkohë, ligji që përmendi inxhinieri ka rregulluar mënyrën se si prodhohen metjet, sepse po pat kartë teknologjike mjafton shumë zosh tonë të skrapit të përpunuar apo të qelikut apo të hekurit prodhuar, dhe ajo është në përqindje, shpjegoi inxhinieri, dhe ndajt njëtën pikpamje, është krejtësisht e matshme, por askush nuk mund të thotë qytetarëve shqiptarë se ku kanë përfunduar ato përjashtoi anijet që po kthehen. Dhe legislacioni shqiptar ka bërë të qartë sa i takon depozitimit, ka leje për atë punë, e ka dhënë shteti, sa i takon etiketimit kur është fjala për të transportuar, mjeteve të transportit, depozitimit në port dhe eksportit. Tani vim tek fjala e kryeministit. Unë shpreh keqardhjen për mënyrën se si po tentohet të shmanget një problematik, pra të po, është problematik? Rrezikohet. Është problematik që se shitëm dot apo është problematik që po kthehet te ne? Fakti që kthehet do thotë që nuk janë respektuar procedurat e eksportit ndërkombëtar, dhe për këto procedura përgjegjës së shteti shqiptar si nënshkrues i konventës për katse. Nga ana tjetër duhet kuptojmë se problemi është më i thjeshtë, jo është i sofistikuar sa politizohet dhe bëhet sot. Në asnjë anije që importon bananën në Shqipëri nuk shënohet në faturë import kokaine, por gjendet kokainë çdo 2-3 muaj. Kjo do thotë që faturimi i mallit është bërë për metje të parrezikshme, ndërkohë që analizat sipas rrjetit të Bazelit, analizat që janë bërë në Kinë konfirmojnë që parametrat e shënuar në fletë analizë nuk dalin dhe ka metje të rrezikshme. Dhe fakti që po i kthejnë e konfirmon këtë. Ndërkohë që ndryrimet që ne do t'i pranojmë, që ka përgjegjësi firma që kemi dhënë në koncesion një pjesë portit të Merat, janë sa naive as edhe të papërgjegjshme, dhe nuk i shëbejnë zbardhës së vërtetës dhe shqetësimit publik që ka krijuar kjo histori. Mendoj që kjo e gjitha, kjo më kujton një film të viteve 80, film francez më duket, çështja Sabiel, pra s'do të ekzistojnë. Dhe përpjekja për të injoruar e rëndon më shumë situatën, sepse këto metje janë azgjësuar dhe brenda vendit, dhe mbash metjet e parrezikshme janë azgjësuar dhe metjet e rrezikshme. Në të njëjtën kohë duhet kuptuar që kosto e eksportit metjeve të rrezikshme është rregulluar me ligj, por është shumë e kushtueshme dhe është abuzuar, ashtu sikur se janë dhënë licenca për transport, bile tani është dhënë një licencë re të shkruar në shtypi, dhe kjo dhënë vetëm nga një disi pa përfshirjen e Ministrisë së Ekonomisë dhe të Financës që kanë bënë me rregullimin e infrastrukturës, portit dhe çështjeve financiare, po kjo është një çështje tjetër. Heshtja e agjensive publike, janë 9 agjensi në portin e Durrësit, duke filluar me autoritetin portuar që është përgjegjës para taksa pagues dhe qytetarëve, shtetit,
e tjerë. Mirë, po ju e keni dëgjuar deklaratat, të precizon, po gjë më shumë vëmendje, po ju e keni dëgjuar edhe deklaratat që kanë bërë institucionet, qoftë edhe ministrat përkatës, që nuk është një vendim që na takon ne. Nuk keni pse dëmtoni apo bëni pista, zonja Balluku, portin e Durrësit, se doni ta fajsoni patjetër portin e Durrësit. Për çfarë lloj përgjegjësie ka porti i Durrësit? Ti lëm me njëan konsideratat politike. Ky është një proces i cili është neti me sipër, do të kuptoni kur të hapen ligjet që janë shkruar zezë mi të bashkë shtetit që fillon sot, që autoriteti portuar është përgjegjës për menaxhimin. Kompania përgjegjës për përpunimin e kalatës lindore, kompania gjermane, ka të duhet procedojë si pas ligjet. Fakti që askujt nuk ishit licenca, kur umi nuk merët në administrim nga qeveria dhe pse kërstënën me shkurtimin e 500 punëtorëve, është kompania tret më fitim prurëse në Shqipëri, edhe përmendën dhe ju dhe gazetarja juaj. Tregojnë se institucionet shtetërore din më shumë se sa thonë, dhe kjo është e pritshme, por nuk reagojnë, dhe kjo është shqetësimi publik. Okej, shiko, duhet i... Po, inxhinier, se pas e ta dëshkoj drejtë... Më fani, desha një sqarim se e shofë se ka një keq kuptim. Metalurgia prodhon dy produkte, që me sa po kuptoj unë, për edhe për nga sasi që janë përgoju, do më hanë në medjem të thash, bot fjalë për një sasi më të madhe nga kjo që flasun. Nga plurat e im që thasht në dhomat e plurave, dhomat e filtre me mangë. Bëhet fjalë për okalinën, shkrumën e hekurit, kur kalon hekurit për të pezuar, për të bërë shufër në ndërtimi, a ish oksidohet në sipërfaqe, dhe ky shkrumbi hekurit në gjuhën populore, ky bjen, kjo sasi përbën 2.5% të prodhimit gatshëm. Ka rrezik që firma blerëse që ka blerë nga kurumi, dëman blerë si nga origina, ka rëzik që i ka përzirë këto dy, o që mund nga ana ekonomike nuk më bindë fakti që a i mund të këtë përzirë. Si që ka throjnë bananët, është njëjtë algjë. Nuk më beso që a i ti përzirë, sepse këto kanë qmime të ndryshme. Njera ka vlerën e zinkut, tjetër ka vlerën e oksikut. Ka interes të përzirë. Ka tregus tjetër, dëman qmim tjetër. Fakti që flitë për sasirat në dha. Këtu kemi të bëjmë për një sasi dhe në 3200 tonë që nuk kalon ma te përse 3200 tonë. Shkurë, zotë preci, po, të lutën, vetëm shkurë. Po, është kretë normale që karta teknologjike provonë shfartot ingjineri dhe unë e besoj plotësisht. Edhe është shkurën e për libra ku du kushtë do mund të lezoj. Ajo që nuk është e qarë, është që Tajlanda, Kina dhe vendet tjera janë vendet që i paranojnë to se i depozitojnë natyrë. Nuk kanë industri të zhvillë. Se s'kishtë nevoj me bo 20.000 km, po t'ishtë se kishtë industri. Dhe vendet e varfra i depozitojnë tokë. Kina ka një 10 që nuk i plenë me leka s'kush për t'i depozituar. Për t'i depozituar, prektari shqitarë do t'i depoziton të Qipri, do gjinte një vend për këtë shtetë që kemi ne, do i ishin hedhë edhe s'do i këshim marrë besh asun as ju. Se nuk është problemi për 3.000 ton vit. 3.000 ton vit janë shpëndarë në gjakë. Ne kemi përtitur për damet që ka dhanë në gjak. Kurse tashi që nuk je dam në gjak, ato a i trektari, po t'ishte puna, por mos fituar para duke i trektuar në distanca ka së në larkëta, a e va kishte bërë varë në Shqipëri dhe nuk ishte nevoj për t'i transportuar mira kilometër. Si pas legislacionit shqiptar, Ministria e Mjedisit ka detyrën që t'prodhoj raport të pak të njerë në 3 vjetë dhe t'ekspozoj nivellet e mbetjeve të rëzikshme dhe të parëzikshme që prodhojnë nga operatorët ekonomik në teritorin e Republikës Shqipërisë. Gjë që për fatë kesh nuk është bërë. Denis, po, do të thotë diçka një? Për periudën që jemi, periudën dhe industrializimit të këti vendi, në syrin e disa njerëzve që nuk thellohen se ç'është ekonomia, çdo gjë quhet mbeturim. Por klasifikimin që ka bërë, do më anë ligji, klasifikimin që bën fjallori gjuhës Shqipe, se kur quhet mbeturim, këtu s'kemi të bëjmë me mbeturin, kemi të bëjmë me një produkt që është i trektushëm. I trektushëm dhe me të thanë, a i që e disponon, kur largon malin, merë para. Rasin konkret, industria që likut ka marë para. Në qovë se do ishte mbeturin, duhet të pagun të para. Ja, inxhinier. Për venta bazelit me cilën në shtetet legislacionit që ju përmenet, e konsideron metje të rëzikshme dhe metje të parëzikshme. Nuk e ka certifikuar, ako ma zë dhejpër. Jemi në kuadrat e timeve. Nuk është rëzikshme. Në qovë se është rëzikshme të zbatoshin regullë dhe të transportit rëzikshme. Gjitha të... Ishte rëzikshme kur hidhësht në gjakë dhe e thithnin banor të Elbasanit. Nuk është rëzikshme kur është mbyllur fesë dhe eksportohet për land parë zinku.
Po pra po, po na u fik GPS i rrugës ku për Itania, se këtë këtë kemi ne, gjithë... Nuk e dim, nuk vem dorën zjarë për askan, unë flasë për qështë teknologjia, qështë metalurgjia. Që aty mund ketë aktivitet pa lishëm, askush nuk e vem dorën zjarë, sepse këtu edhe dikush që s'jel mjëllë për shumë, mes në thesën mjëllë të fut dhe krunde. Nuk e dim, atë. Por problemi e shtu që duha ta kundështoj pak zotin Preçi. Këtu nuk kemi të bëjmë e pare punës me një shqetësim të opinionit publik. Shqetësim e opinionit publik ishte në rastin e mbetjeve të armëve kimike, të cila do na vini nga jashtë dhe ne do t'i demontonim. A ishte një shqetësim e opinionit publik. Në këtë rast kemi të bëjmë me një medalje të mbetjeve në vëndet të cilat i marim për lëndë parë. E pare punës. Kemi një shqetësim politikës, po e pranoj. Edhe një pjesë medjave, po e pranoj. Po unë nuk besoj se ka qytetarët janë shqetësuar se anija po shkon Tajlandan, ja? Ti themi gjithashtu, mos bëjmë katolik se papa. Në shofë se më ngënë transparenta se ku kanë shku medjet e parëzikshme, ato që dalin... Po janë dakord, por mos e bëni si një shqetësim popullor. Nuk di që është një... Po të pyës i mjerës të zakonshëm, asë në intereson fare se ku po shkon anija. Tani, këthejemi të këtimi. Këthejemi të këtimi. Zoti... Se qëfar ju intereson njështëve të zakonë që mbetet për të parë. Po, dakord jam. Por hëtimit të nga të regoj, sepse shqetimet që janë rritë për shnetin publik, për kafshët që lidin me tre kamët, tu po, tu hajde flasim. Por jo për mbeti që dalin nga vëndi. Këtu ketë drejt, zoti Preçi. Por jo për gjyra që dalin nga vëndi i shkojnë jashtë. Leti trajtoj vëndi që i pret. Shqipëria ka nënshkru gjitha kontentat dhe ne nuk mund të dalim jashtë tyre, sepse penalizohet shteti, nuk penalizohet firma private. Po prit pra, po duro pra se nuk jemi në këtë fazë. Nuk e di mende se çfarë kanë ato kontenier. Ne kemi thjesht hetime, aludime dhe kaq. Jam dakord me ju që shteti duhet jetë serios në këtë lloj biznesi, që nuk e bën shteti, ju e dini shumë mirë e bën sektori privat, por shteti ka detyrë ta kontrolloj, por ne ende nuk e dim. Ju thonin tani janë të rrezikshëm. Ku e dim ne? Le të presim. Përderisa si është e mundur që dy portet italiane nuk thanë asnjë fjalë për shkakun? Si ta quajmë këtë? Le të kemi fair edhe unë jam kundër asaj që do të presim hetimin. Por ne duhet të kuptojmë që portet prej nga kalojnë mallrat nuk kanë detyrë të kontrollojnë gjithçka, vetëm nëse kanë sinjalizime e para, e dyta. Ato po këthejmë të eskortura, të shëshrura nga anije tjera se nuk u besohet që do të jetin në oqeanë ata që i kanë. E treta, kjo është përgjësia e shtetit shqiptarë për të respektu konventat, për të mos të bërë barë e shteteve tjera, për të mos kelë ligjet nërkomtare. Fakti që ju shkonë qytetarëve të Tajlandës të mua nuk me gëzonë në qofë se bëhet fjanë për shkelje ligji. Dhe tjetra, konventa kjo rriti Bazelit ka konfirmuar që analizat e kryera në Kinë provojnë që nuk del fet analiza me cilin ka dan nga teritori i Republikës Shqipëris nga porti Durësit. Dhe e thunit, ne du t'jemi shumë kujdeshëm për mendimin tim për të mos e parë si alarm, por edhe për të mos fut veshët në lesh për populli. A, dakor pra, po jo si hata. Dhe pasoja që i ten pjatën tënda dhe ti me nesër djenë të gvezat. Tu po, hajta diskutojmë. Por, për shumë, si do t'i përgjigjeni ju faktit që janë 300 ngarkesa që kanë bërë këtë loj itinerari, se kjo është një biznesë, Tajlanda ka nevoj për lëndë parë, kurumi, kushdo qoftë, e ka këtë lëndë, ja jep kompanisë private dhe ajo e qonë. Pra këtu, nuk është se po transportojmë me që marim atë të drogës, po bëjmë trafik droge, edhe hajta kapim. Kjo është një biznes i lishëm në sytë gjithve. E para në duhet përgëzojmë agjensinë përkatëse që ka bërë investigimin dhe që nimoj për të sqaru kjo punë. E dyta duhet presim e time dhe treta, ne duhet jemi prudent për çdo element parashikuar legjislacionin shqiptar. Në qofë se licensat dalin, si shpo dalin, dhe më të njepet një firme që ka punoj si i kurumit, pastaj punoj si kurumit regjistrohet në Kroaci, pastaj nuk meret vesh se sa kalon e si kalon, kjo gjithmonë mungesa transparentës. Tu jam dakord të hetohet deri në fund. Zoti Preçi, tu jam dakord të hetohet çdo lloj ngarkese, por që themi që ne jemi bërë delja zezë për Tajlandën, nga një s'munda themi. Edhe që Tajlanda është e varë për se themi. Dakord për kërkesat burokratike janë në sapë tjetër, ne pa flasim për anën teknike. Në qofë se unë do isha, do arrinim, do kishim një të pak të minimumi 50% të një kapasiteti minimal për përpunimin e këtyre pluhurave të brenda vendit, unë do t'i rekomandoja
një biznesi që të ngrinte një linjë hidrometalurgjie për të nxjerrë zinkun, sepse çmimi i kësaj lëndet parë është shumë më i lirë se sa i zinkut që nxjerrët nga thellësitë nën tokës në 1000 metra e 1500 metra galeri. Pyetja e fundit, përpara se ta mbyllim se kemi kaluar çdo limit po themi me temën. Inxhinier, a është keq për Shqipërinë kthimi i tyre? Kthimi i tyre është keq në fushën burokratike. Okej. Okay. Për sa i përket problemit, për çfarë është paraqit, nëse kompania që i ka prodhuar këtë mbetje, që po i quajmë mbetje, këtë produkt i ka analizat që i ka dërzuar, ja ka dërzuar me firmë mallin, ka marrë parat prej saj, kompania prodhuese është në rregull. Atëherë ta gjen tregtari me çfarë i ka përzi. Qofse nuk kombinojnë kjo mbetje që kam analizën këtu me laboratore të certifikuara, atëherë përgjegjësia e transportuesit nuk ka punë Shqipëria këtu në këtë mes. Preçi, të falenderoj shumë për ndëryrën sot, edhe për zelin dhe krahasimin me bananet, edhe kokainën. Ishte më toksik se mbetjet toksike me krahasimin që bëre. Faleminderit shumë. Inxhinier, shumë faleminderit edhe për gjitha detajet që ndave me ne. Denis, shkënaqësi gjithmonë. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.